Përshëndetje, një më Ermal Vujupaj, jam njërën nga përfitues të donacionit nga Help Kosovo. Projekti më është tash në Gjallëjtë Kosovë, i cili ka për qëllim virtualizimin e pikave turistike, si dhe biznese të ndryshme dhe vendosin në tyre në Google Street View. Donacioni Helpit më kanë ndihmuar me pajisje të ndryshme për fotografimin e tyre pikave me kualitet sa më të lartë. Falenderoj shumë, sepse me të vërtetë ka edhe një ndihmë shumë të madhe biznesit tonë dhe mendojmë që pas këtij donacioni do të mund që edhe të punësojmë njerëz të tjerë në projektin tonë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Abetare Sukaj. Shumë shpejt kam marr biznesin tim të ri për manikyr dhe pedikyr. Këtë më ka mësuar një grant cilë e kam fituar në organizatën Help. Dhe besoj që pas këtij granti, projekti im dhe biznesi im i ri do të ketë shumë sukses. Gjithashtu, e falenderoj patyshim organizatën Help që na ka mundësuar që unë si e re të kem biznesin tim. Nesër, pas nesër ka marrë një punëtore të punësoj të reja tjera në biznesin tim dhe kështu të arri që të kem të ardhurat mia për familje time të ardhmen. Pa jetaj, po më të sistemit, po më apliku për një grant për jetë e pune, që më letësojnë edhe pa biznesi, së vatim pasaler. Shtu që apeloj që minoriteti egyptian, që të aplikujnë për këto grante, se kërën Help Kosova edhe një prefitus të kifti jam në fushën e dizajnit edhe kodes Unë që më në besërcimej, dhe i stuhu i cili këtë apliku për një pajisje në organizatën Help që më në bëjë për bëjtësi dhe rëtëfez dhe një sëllas rëtëfez dhe në bëjtë për përgatitin